Edi Rama ingarkojë misionin e të dreguarit të qarkut për zjedhjet e 25 prillit dhe gjatë fushatës elektorale. Ilir Beqa e kishtë shpalur objektiv ruajtjen e 4 mandateve, por votat e socialistëve shkodranu të kurën dhe nga 30.296 votat të siguruara gjatë zjedhjeve të sëdjeles, a i nuk arriti të fitoj mandatin e deputetit e madje as të thyen të hersin. Ta që gjithka ka përfunduar, a i zjodhi që përmes një statusit si të gjatë në rritin social Facebook të bënte përveç falenderimeve edhe një ndjesë që nuk e përmbushi objektivin e partis. Shqiptarët qartësisht kanë zgjedur partin socialiste si forsa progresiste të cilës ju besua për të tretan her vazhdimi misionit për ndërtimin e Shqipëris në të cilën të rinë të projektojnë të ardhme në tyre. Si shumë prej është jam shumë i gëzuar që partia e socialiste është forsa fituese këture zgjedeve, por mësë shumë të përveç shkodrën, sepse 4 vjeqar i ardhë shumë do tjetë realisht një 4 vjeqar transformimi rënsor për shkodrën. Objektivi bazë në këtë zgjede për partinë socialiste ishtë 4 mandate deputetësh, kjo objektiv nuk u përmbush dhe unë pa dushim kam deturimi t'i kërkojnë djesë sot socializve shkodran. Jam përpjekur të bëj maksimumin tim, por ja që nuk kam jaftuar. Si pas gjedje suaj, unë nuk do tjem në kuvëndin ardhë shumë si përfacuasi juaj. E dëshiroja shumë të kisha privilegjën të kontribuja edhe unë për shkodrën. Gjithës i si Shkodrë është e para, deputetët shkojnë Da fund të fundit, kjo është demokracia ku kemi vendosur të jetojmë. Kjo është demokracia për cilën shkodranët janë martirizuar më shumë se ku shdo tjetër në Shqipëri. Jeta në ofron të gjithve mundësit pa fund me për të bërë mirë dhe me përkushtim, atë që mendojmë dhe besojmë se mund të bëjmë. Socialistët e qarku të shkodrës në kuvendin e rritë të dalë nga zjedhjet do të përfacohen nga Dona Bilali, Paulin Sterkaj dhe Benet Beci.